Po kush e tash e dyja nuk besot si më ka kërku mua Aleksi falje. Po çfarë po më intereson pas gjithë? Po jo të nga që më ke thonë dje ti tani, si ta fusim Aleksin këtu po, trajshë? Ato mira Gucci. Jo, mos e fut atë rëpsi, mos e fut. Mos e fut poshtë kujt rrove, mos e fut se ka i kanë thënë njerëzit. Po e ka folën për atë, jo për Gucci në ortik. Jo, jo, mos përmend njerëz se janë këtu, por s'kam qef tash e hap, mu hap muhabetin neve si për. Po jo, po tani dje më tha e ti mu shështu. Unë thash, Tani a kena telenovel? Jo se kena të në level, po duhet me ja vërtetu popullin se ti the Po jo. ta ka bon ta ka ato mira kthy, më Gucci tha. ishin hero, po ç'a të bëj? Po vë të mira Gucci. Ik më burr me gjithë atë madrësi më burr. Thuj s'lejojnë me hap për zotin, se s'kam qenë me koljanin. Prandaj e thotë, po që po u më të hyra me insistencë, zakonisht muhabet, mos e shani, atë fus? Fut jo, jo se dalun në motor. Mos e fut, mos e fut se na ik fare. Jo mos e kam thonë, unë po pat me ata kush më ka respekt për mua, ja shifshe apo s'më shajdet. Mos e fusun më ata, harroja ata, s'pa më fama. Tani duhet mu kap këta dy me njëri tjetrin tash, duhet mu kap Aleksi me Aronin tash. Ç'ta du unë? E më Aronin s'gus. Se do të duhen tash, duhet tash i Aleksi t'i bëjnë përsen Aronin. Dhe ne më shosin punë drejtë. Ato më jo, prapë, wow. Të punë goja, ishte të fama. Ka pi thuni Gucit për zotin, se s'ni kjo 190 rrinej. janë dakord që unë ato i për zotin. Po jo, Ta kjo, po. s'u të bon shkak, unë ato më thonë, kjo mos e hap tash, s'u të bon shkak mu shoh me ditë. Bando, çka ke më bando? Kam shef, kam shef me pas tani Aronin e Aleksin të dy përballë live, se du mi surprizu të dy. Po du mi pas të dy kështu në kamerë këtu me fytyrë. Po më dalim, çka ka? Po Shokin. thërrani pra, thërrani Aleksin që të dy live. Thërrani. Thërrani se do t'ju surprizoj. Rë. E di ti mërë ka ç'a do bëj. Ai, E di ç'a do bëj më rrotë kare. I ta bo lamsh o bandit venin. Ë? I kenish ma bo lamsh. Si ka deshe? Jo, më kam shpi, i kam respektu shumë çuna ata, i kam respektu tanë edhe kushën, krejt i kam respektuar, atë motra më kanë marrë për dobësirë, atë motra. Qatë mirë dhe shkuar. Edhe për shtë si më kanë marrë për dobësi, tash i deshta me respektu. Thuj Gucci s'mund ta hapi për zotin, mos ma hap për fes. O va të mirë, 100 hero, va, të vunë siklet. Ne mos e pranor. Ha? Se pranor e punë. Mos e pranu. Jo. Se e di unë se më të e di kush mund të ketë thënë në ty ashtu kusha. Kuj më va, s'ke të fus të Di Demek, mund të ketë thënë ai byth madhi i Rumanisë, se me ka me Alex, se ka pas e Rutioni, se ai ka qenë aty me ka si kur ku kum shkuar aty. E di se me ka Rutioni, si kur. Si kur me ka aty edhe e lan vetëm Aleksin, e lan vetëm tek pulla ishin guju aty mrena zëre ku njoni me pas apo më me ta. Nuk intereson, po mos e pranu. Edhe të që ti e morë me llafet aty, jo mos tani jam fiksuar se më ke thonë, du me ditë kush ka thonë ty vëlla. Ç'a të ka thonë ty? Na kena pa TikTok o valla, live. Qa TikTok live o vëlla se qa TikTok live o kush s'ka lidhje TikTok live fare. S'ka se më ka shajt me rapa, sa si anzi tue, qa ka thonë live ai si, po i ke po të big deal. Po ç'a kena po tash? Ti e hape, ti e se hape si temë, vëlla, se unë nuk më ka bon gjë, vëlla, se unë më ka marrë në privat direkt mbrapa. Po si ti, po intrigant, më tha mu pse s'ka pa Aleksin, më tha ti mu. Ka Po, bro. se të ka degjeneruar live, jo mu. Unë nuk më ka dëgjeru se mu s'ma ka shajt gruan. Po, po si degjeneruar Ty, të moshkoj. ty ka fut jes ka shaj, jo mua. Kurrë, pse mu ka bë ben kurrë. Ty të kanë shajt tanë qerat e Aleksit, jo mua. Jo, je gabim. A bro, a bro. Mos më ka dëgjeru se mos ma ka shajt të motrën as nënën. Intrigant ti. Kurse ty ti ka lëshu, ty ti ka lëshu ushtar në shtëpinë. Je të rajt ti, je man intrigant. Ti sepse zgërdhin si fëmijë 12 vjeç, si 20 vjeç. Po shok, mu ka bë ben Kuran, kur bën robi ben Kuran se s'kam fut kanë, s'ka fut me mua rregull. Çaj të fut më shok. Rob të motra ja për Ka një kushte intrigë të bëjnë mua vëlla, ka bëjnë Rob të vetë. motra çuna si më ka e përmend emrin, po nga që më tha dje ma boni për pillson me mua, edhe për çdo Jo, dy më ti e the tregu, s'ka, po s'kam se nuk s'ka, ka më shok, pja s'ka, Aleksi, po nuk ka motër shirë si ja pillson me para meje. A di, E di edhe ky vet. Më s'përmende mu, mos bën intriga. E di edhe ky vetë se nuk ka motër shim. Se sa për gangsta nuk janë që kuku rrugën. Po s'kam se miron qoftë. Gjë gjë se ti bën autoreklamë valla, nëse kena Jo nuk bëj autoreklam, autoreklam fare, unë se ja ku majt burrin, robt e motra, edhe ti si ai paraqitesh pa me të kapune. Pasha që të shi, ba me të zonën ty, edhe ti si ai kemi paraqit. Sikush. Ti ai, shumë paraqit me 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 pa U bandit. Ha më ha më kusho kemi bën. Për zotin me la pet Po, për mizë të zotin, vahi. për zotin më kusho, kam Pasha zotin, di po si e kanë, jena kushi. Se besa jena kushi. I ke i ke Klajdin e a 1 million. Po sa Klaudia kusho se Klaudia rob qimo mi balit me me nan stra. Mos po. Pasha zotin si s'janë tra. E më se s'është bandiq ashtu, ti mos ja shih mua, se më ja dorë bandiq. Ti lek ti ke për nafë për aty, për të japun lek të nafë shkolla. Po unë s'bëj Po burg ka qenë të rreshet gresën, mu të burgu, Unë nuk bëj, unë nuk bëj burg për barbona si po ti burg për barbona. Jo, nuk bëhet burg për Po unë bëj burg, bëj burg, bëj burg për ty, bëj burg për për çiftin e Klevjes, bëj burg për çiftin e Farit, bëj burg për Jo. çiftin e Grezës, se ju Pse, pse, ju e moni pse, vetëm pse, për pse? gang. Unë ju kam shef mirë. ro. Gjë sekond, bën burg për fytyrën tonë se të ka shoh familjen. Pa sa më ka rra, ka rra, ka rra si ja vari ka. Jo, pa Unë kam thonë, Sekond, se njëta si më kanë shoh mua, të kanë shoh edhe ty, po s'ke pas bës më bën gjë. Po shoku mi bën, më kush në Angli, unë Klajdi kam shkuar, Klajdi kam shkuar me rrem, ka shkuar në stacion policisë o bro. I kam shkuar atje rrëpshimit fjerit, i kam shkuar atje rrëpshimit fjerit, i kam shkuar atje rrëpshimit fjerit me rre, kam marr policinë, kam kap X5-an, më kanë fut për tentativë vrasje. Qa di ti më plak? Qa di ti si po bën? Milin, më shko për I kam shku mil rrëpshimit, i kam shku mil rrëpshimit në lashje, kam ai 45 minuta me dal, me dal te pallati. Jo, Me live, me location live. Po, se s'di çe të fol. Po le pra vlla, më ka thënë pra. Po, jo, njerëz të me ditën. O kush, o problemi, problemi është se prej Problemi se prej teje nuk tuten, po kur vjen Luani ikun lepujt. Kupton ti? Kur del Luani në qarkullim, ikun lepujt. Ku po kush ka ikën çer po ke dalë në sa kanë. O kusho, po edhe ti ke iku ko marrë në Shqipëni më burr, edhe ti Greca, tam keni ik më burr. Unë në institut rri më burr, këtë keni ik. Tre muaj si kom rrajtur në Shqipëni, tre muaj asnjëri prej jush s'jeni duk në Tiranë. E mu shifsha ty kisha thënë ju kisha vrau. Më tha mu ke ik prej Shqipëni, më tha mu. Po hajde o kusho mos bëni kota, po mos bëni si trima. Se sa herë në Shqipëni më shajfeni. Mu no, unë Të ton, të ton, të ton, ti edhe shaj, shaj si mi përmend ti mu për të U forë. bandit djali, u bandit djali, je tash 4 vjet rrjete sociale ti kanë sharë ty. Po, po, bandit, po, bandit djali. Jo, po, s'kom sa bëjë unë në për Itali, se s'kom tërësi si një unë në për Itali, Gjermani, e Po bish. i ke në Angli, mor, i ke në Angli ndesh. Kush është në Angli? Kush është në Angli? Unë Milin e, e, e Gucin e Kloidin e ke në Angli. Po ju ka vlla, ju kam kënë të tjera shtëpisë, vlla, më kanë Po futur di, më mor, shko djali. kryej punën tonë, se vesh. Po me shku me kryj punë kam shku, vlla, po tash më ka e duhet tipi. Po bandit djali. Një një ky djalë që ka i flet ti kur i ka vesh ku sa kthen në shtëpi pe ka cilë do qofse. Si Po vlla, ti herë nuk i ke bë për fytyrë fare, bish, ti e bë për për famë. Nuk je vesh me live. Ti e bë për famë, bish, ti e bë për famë. Jo, për famë e ke, pa ti si shkon me live. Ti e bë për famë. Kam të dhon. Unë s'kam shku me live hap vdekshë, po po thjesht më hetoj. Më hetoj tipi. Më hetoj tipi, s'po ta sa me pasur, nuk kam shku me nuk kam shku me live hap, po më pa më pidhjeve prej në Ballkan. Ç'a po ta më bë? Më pa po shtëpi sa parë. Po parë vdekshëm të mota s'kam qenë ish live, o bro. E më hetoj o vlla, më hetoj pidhjeve, po. Ç'a të bë? Ti po si më bandit je ka rrën se vetëm rrëna e ke. Po bandit vetëm rrëna e ke. Unë si nuk jam se më zagjumi për vate po i kap. A bro, a bro, sa ke rra, o kusho, o kusho, sa ma thuj, ma okej, a je, a je burr, a je, okej, në gjë më kujdes, dosti me rrallë, veç mos u nxe e mos del jashtë kontrollit. Si është 18 vjeç. Në gjë pak, po në gjë, në gjë pak, ku i ke thonë ti hajde takona, ju ke shku në takim si bole madh, kuj, ma thuj mu një shtu. Kuj me Kur kuj se s'ki bole, nuk ki bole, nuk ki bole, nuk ki bole me i dal kuj ball për ball ti o kusho. Më fal edhe një sekondë bë. Kuj, ma thuj mu njëri, ti si e ke marrë në WhatsApp, i ke thonë hajde të lami takim bashk, takona fytyrë me fytyrë. Si i kom thonë në Milit, ja kom shku lokacionin, kom thonë hajde takona bish. Kuj, ma Po thuj ti për një këtë fëmis. Po këtë fëmis po. Ku, kuj? Në shtëpi vet, e kam shku në. Kuj, kuj, kuj? Prej Zajk më jot ve kam shku në shtëpi. Po vlla, Ferizaj e ka preku shini vetë sa ta ropshima Serbian. Si Shaniu, si, si e kremi, pidhe ropsha Serbia janë si kanë qitë djalin e gjagjë nish njëri tjetrin për Po, për lek. Je ka folin për shqiptar me tradita. Ma thuj muj një Dukagjin si e rraje ti. Ma thuj muj Tropojan si e rraje ti. Ma thuj kush janë djalë, djaloshtik e rraje. Për zotin e madh, vetëm njëri marum Tropoj që kam pa TikToker vetëm ti. Pa tani ty mund të vini nati do me mul mua, po nuk ke, nuk ke kallë çka me mul mua. Unë jam djalë rruge. Tash 5 vjet të dëgjeneruar. Ti je- nuk je djalë rruge o kush, unë jam djalë rruge. Ti ty kishet me kon djalë rruge. Lidhje me rrugën se ke. O vlla, ty të kanë lidh, qysh fëmijët kanë fut në birë qenit, të kanë majt aty me zinxhir. Nuk o faj jam. Bandit. Derisa ditë i me nimru i kam rrahun për fytyrë, ti ti dorën e dekun ke bo, si qa. Po të njohën më kush, njoh prej Po për këtë familjes ti kur s'e s'di. Njohin kush e temi në Terevicë, njohin në Itali, njohin gjithkund për bu. Gjithkund edhe e jeton Shqipënia. Të në Terevicë, në Terevicë zhuga një e kanë këtë motrë, hajdut, sa të jetës e kanë. Si më ka një hajdut në Terevicë për një gjë? Qa ke bo në Terevicë? 6 vjeç mërë sot. A, qa ke bo në Terevicë ti? Unë kom ik 6 vjeç e pas kam kanë hajdut 6 vjeç. Po qa të njohin më kush, e me mua. Ora për mashkull, është e qarë ordinarit, 6 vjeç. Qa ke, qa, qa ke bo tjetër në Itali? Po 6 vjeç pra kam ik, që shë ka thuti? Nuk e ik 6 vjeç, jo. Po, po shaj këtë natë, jam rritë të dajtën, 6 vjeç kam ik për Ku e rritë ti? Të dajtë Shkodër. Po edhe në Shkodër, qa ke bo në Shkodër? E lek të orën mut. Qa ke bo në Shkodër? Në busima si ti, i kam shkyel, i gufë ftyrë. Ja ke hangër karin. Jo, ordiner se për këtë nënë të zhduku o sen. A rob dhe moda bash. Të gjakun se kam me ty, o Bash kokën e rau. E, drogagji, verk, verk, Bash, mos në zë, mos në zë. Mos në zë si e bo në kesh. Zivër se zvjetor se të... Më vjen keq se Po ja zoto po se po e ka. Rob, rob, rob të mota ta futi karin ty edhe shara si mi përmendë ti dje, edhe sa mi përmend sot. Ta kanë shoh nonën, o vlla, ta kanë shoh. Rob të motra tan dhe ja u shi rob pjell shara si mi përmend ti, për siguri. Uri ta kanë shoh nonën gjysa tek TikTok, dhe ja u shi, tan ja u shi rob. Nga i pari. Ju han mutin se ju ke hangër mutin. Tan dhe kom ja u shi. Edhe nuk shkoj te Piruca si ti unë. Unë do t'ja u shi rob do rrim të janë si gambo. S'ke çaj pa kërku e vjen emri pjesh, ke ka hapë edhe ti të ditë se kam Jo ti, ti e bosi pjell nane, ti do më mul mua, jo unë ty. Bandita ka të hap bytha prap. Jo ka ta ty by, o ka ta ty bytha. Qysh pram, qysh pram, rob po po të tan, rob të mota ku ku sa ti po. E këmër se dhe Elit ka falë prej mi e Po, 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 Eli prej ti. Po, Eli prej ti, po të Eli qëtu. Në gjepë me me. Po të marrë qëtu. Ta shohim. Gjepë të fjallë tani pra. Ora nuk më ka falë mu Eli se Eli më ka në qafë mu në rrallë parë. Si më bësha unë Eli. E di shumë jaj si më ka ka bu me mu, nuk më ka bu me ta. Bandit. Bandit, Sa për Elin. Se nuk, unë nuk jam shumë mend si ti, në këtu. E ti, ti je shaj pa besë, ti je shaj pa besë, se më ke marrë për Elin telefon, për El Parupin ke marrë në telefon dhe me Eli të vretë, të vretë, të vretë, më ke thonë dele kërkoj falje, me multi mu. Bandit. Me multi mu. Ke kujtu si e ka fol me Rasimin. Apo i do me një dy fjalë. Okej, vesh, lem foli edhe unë, jo vesh ti. Jo, s'kam fjalën, fol ti. Okej, mos ofendo, mos rri ka ofendo. Mos thuj të kthehet, bëhet të kthej. Fol tamam. Oli tamam e se s'ka lezet se ta kanë në mua. Nonën as familjen s'ta kam shoh s'ta shaj kur. Mua e mend çfarë po të. Ma ke shaj, jo, për sa ti pra bandit. Ma ke shaj. Ruje bëthën, ruje bëthën se kam e ta skuq fër. Rob të motra ma ke shaj të ta kam shaj. Ti më ha mu këtë ti, se si jo ke hangër tjerë dhe më ha dhe mu. Po po. Tjerëve ja kum fut, ja kum shi rob. E, i ke hangër ata poshtë. Dek. Rob të motra ja kum shi krejt rob. Ta premtoj. Shes në cop drogë ordiner. Po, të në shes nuk lypi si ti. Nuk pres prej samit. Më mirë shes në rrugë, më mirë shes në rrugë se lypi, si ti. 40 vjeç ka lyp. Ai tash të ka zënë. Më mirë ti të hakarin. E gara. Ti bile, ti kena po çka ke bën. Ta sa si jan, as si jan sun bë marrë, ta si jan rob të motra. Ke Kloidin e 1 million këm. Rob të motra 1 million ja fuskarin. Këtë çka mi përmend ja Alex, 1 mil, Gucci. Të të ndër të motra sa mi ke përmend ja fuskarin e sa ma kari për kurvjanin. Hajde se shohim tash, shohim. Për sa më ke përmend ti? E në që se të kam thënë një gjata për mu, ja u shi krejt rob në pjellë, nga i pari të i fundit që jeni në internet. Se krejt dërë bari karë sa jeni, veç rrini ka boni llaga llaga, keni shef, mi alon, keni shef, hortikar, mi pak hortikar, mi pak hortikar. Këta o plak, gjë mu, këta kanë qef me talon teku në dorë, bish. E kam kuptu, ti se kupto. Ti nuk e kupto fare. Këta kanë qef me talon teku në dorë, vëlla, në muhabet në live. Si Alesi, si ky, kanë qef me bën të shkanthin me dal nga live, e di. E kanë qef me kon pidhat e samës, e kam kuptu. Po pidhi i samës dallon në rrugë, o bish. Sa sa pidhat e motrës i ke plagos? Sa, sa veta kesh në spital? Si më bë mu si pidh në Asnjë. Asnjë mër. O vlla, këta kanë qef me të lënë teku në dorë, o vlla. A kam kuptu? Tash i Alesi po t'jetë djalë me sedën, si më ka thonë ky, ja të ka bën, e merr në telefon i thotë bish pse i thush ashtu tjetrën? Se edhe unë tash të ta shaj. Marra e plakarolën në telefon i thua bish, pse pjedhin e robit thush ashtu? E motrat në pacient kishin kap ta kishin hangër karin me kohë. Rob të po jo me mua bish, e po jo se me e mua. di nënë e motrës se s'nda mirë dhe jo u let dëpje gjashtë në pa bëj se 4 orë shin. Po lënë mos di pse bje viktim se për ne më këtë vlla, pse i- Shima që na ke do pidh robsha kalamaj që e besojnë çiftin e rojnë të fajër. Hajde thot, thot për shembull, thom unë ja, ja futa karën farit. Hajde, këta besojnë e vinë e thonë ta futi karën banditi e vlla, e kam kuptu. Nuk do të më lanë çdo gjë me të kalu poshtë këmbë, o vlla. Mirë, më mirë ti e di vetë, Po me ta skuq brëtën, po. Mos mos hajde burr. E pesha të ka falë Eli prej meje. E me Elin jem katru për punë tata vlla. E ti e di shumë mirë se më rajnë qafa atë ditë. Qështu u kon porosia se mi shajtën njerëzit edhe unë ta ktheva me njëjtën monedhë vlla. A më the bashkë kena qenë afar, bashkë Ai kokën e muhabet me Eli, mos e për ne me Eli, se Eli ja burrë, plak e keni mbyllur muhabet. Po bravo, po jo po si si thot ky kurva, si si e fut Elin Po prapë keni më muhabet. të thotë më burrë. Ky lavazhiri. Ky lavazhiri. Se në privat më tha për El Parupin, e di se më tha për El Parupin në privat ky mu. A do me ditë ti? Se ky ka shef me të nxjerr kesh. Më tha s'pagujti lek, tha, ke pa të më harxhu, tha s'di sa lek, tha për për Ekremin, tha, edhe më rreni, tha Eli, tha ma boni push, tha, e s'më dha lek, tha, për shtem katru me Elin, tha. Eli tha djali kesh, tha. Qështu më tha për Elin shok. Si janë pagu lek, tha, për si, si janë rreth, tha, si janë rreth Ekremi, tha. Më boni gol, tha, po, tha, i paguj, tha, mrapa më tha, jo po tha, pse, këne anej. Edhe kur më ka me Elin, ma kanë telefon e thojër mua, se ditë ka e se unë jam pall kari, unë jam, unë jam, unë jam i shmenë, më dalë, a di? Unë jam i shmenë. Edhe më kanë telefon e më thonë ka, hy live, se të kom kush hi, s'du me të pa kesh, hy live kërkoj falë Elit, me mul mua. Kupto? Kupto sa burr kurvë është. Kupto? Tani se unë ty të kom shok o fajër. Në qoftë se ti ngatrohesh me shok temin, unë nuk thëm ty kurrë o fajër hyn live e kërkoj falë me ulti vetën. Kush ta ket, se cili kush ta ket pa. Unë mundohem me ta ndodh muhabetin. Kanë për këtë çka kanë bërë fjalë çiu rrop i dhon. Tash unë e Filloj unë fare kom shok dhe tem. O vlla, tani ti afarin, a do me fa, a do me e lënë çtu muhabetin me to se e kom shok o vlla. E ke shku di ndoshta e gjë më shumë, edhe ajo jam zë pak më shumë. S'ka lezet, nuk mundohem me tul ty. Me thon, o fare, dil se kanë me të vrau. Se ti e di shumë mirë se ti e gatru dhe me njerëz, shoh në mrena s'të kom thon kurrë gjë, e di. Jo të bën, jo të kthejnë. Kom thonë o vlla vazhdo, atë kom thonë çdo shok. Mirë, sot kom thonë, po nuk kom hi me të ulën ty. Atë kom ulën e ty vlla si shok. Më ulë ke ulë më. Karin ky, do të haja karin ky. I kom respektuar në vdekshën rob të parë, po që tash kom për t'ja ushi listën e dallmës, ç'u po thom. Veç hajde një rob të motra, vetëm shkruajmë në privat. Secili prej jush, secili kuj kujt ja dojnë kari, kom ju shi listën e dallmës, kom ja bë më keq si ja u bëjmë rracave tuaja. Kom ja bë dhe më keq si ja u bë rraca, kom ju shirë, kom ju përshëndet prej xhamit. Se na keni hangër karin. Unë s'du me bën burg për ju, mër viktima kari. S'du që problemet e nanat e baba, or kurva. Po je për gangstera, se për gangstera ja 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 fus karin goj. 50 vjeç do me ta lënë tekun djalit 20 sa vjeç, valla, do me ta lënë tekun dorë. Ta shet fjalën, je ta boni këtë ai. Ta boni këtë ai. Po ju që më thoni ta akarin, hajdin më pidha motrë. Shkojmë në privat ja apo ja shi lokacionin. Hajdin ju shifsha motrën apo ju mush me barut apo jo. Hajde provoni ju shkurdhefsha listën e dazmës. Edhe juve se ju jeni më pidha motrë, ju si komentoni ta ta ta. Ju jeni edhe më motër shima. Juve si ju se juve ju kisha shi familjen. Rob shima muti. E shini njërin në TikTok e merrni për varikarin mër pidh rob shamuti. Mër zhak shira muti. Po, je shumë i fortë, Aron për intriga, je shumë i fortë. Për intriga je i fortë, vlla ti. Për me me për me llaka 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 për gojë, me e lën tjetrin keq, je shumë i fortë. Për me fut njerëz në bela je shumë i fortë. E di unë. Ti je shumë i fortë. Na ishe si pul ku ku të fol ka Eli, si varikars na ishe. Unë si ku me të kukuj ku si varikars nuk. Do të shirë. TikTok. Sa kam hak fare as prap. Edhe ata edhe edhe ata e kom lanë si shumë rob të motra. Edhe ai me me Alexa e live del prej live bë gjeste ka të si kom thonë që s'du më gatru me të si jena një lagje. Më ka. Me Alexin, me Alexin me e marr Aronin në telefon kur kur të thot kur të më thot mu ky, je pa të bëni Alexi, mos mos më prek Alexi, do të më marr Aronin në telefon e thon pse ma përmend emrin o bish? Pse ma përmend emrin o bish? O bish, im taku me të tonë, po o farë, gjë me kujdes. Im taku me personin. Jo, se më tha njoni nënë motër, ma tha që të muhabet njoni. E di të muhabetin tanë, si ki shku atje. Ma tha A i kom gjë shku, që... kom shku farë, pa shkokën e familjes. A të motër, ma tha tjetër, tha i ka shku, tha i ka shku me çuna, tha të motër, ka qenë i organizum. E më ka dalë, më ka thonë njeri ujt, pa shkokën e familjes, mos sa njeri jam. Okej, okay, anyway, mara e punë, po sa Aroni e bësqirë. A, kom shku në institut o fire, e kom marrë në telefon Aronin, po kom shku në Tiranë që dash. Kom shku në Tiranë, e mora në telefon unë e Aronin. A, a besa ti mu ku të thëm histori, a s'më beso. A më besa pa shkokën e familjes. Jo, ro, mu ma tha njoni, tha i ka shku me vërtet, tha i ka shku me çuna, se... Tjetrin, këtë Aronin, Aronin. Kom shku në Tiranë, ish ka bë xhiro në institut si pillnane, para 3-4 ditësh. Fati i Zotit era në Shqipëni. I, e shkrujta mesazh. I thash ku je o vlla, thash se të kom shoh, thash të kom rënë në qafi, thash. Të kom rënë në qafi, thash edhe du me fol me ty. Hajde, demek, të më shohet atë të të folim për shamën. A kam kuptu, hajde folim për shamën. E di sa më tha? Jam në Itali, tha këna, ne thash në Allah, po të pres tash jam në Tiranë, tash jam, jam tash nga sot e tutje jam në Tiranë, tash edhe po të pres tash Allah, po të pres edhe më hajde. E i majna shkoj më je pa ja kushin, ja stër kushin, ja kushin, ja kushin. A kam kuptu, shnetin. Shnetin i thash, ik se si e për këtë, si e për, për lufti vëlla. Greca mua avionin, Greca s'ja kom pas bo bet, Greca s'ja kom pas bo bet vetëm si më ka kesh me ty në live at- atëherë, më E më mend si mbani çështje si në live e futan. E kam shajnë privat, s'ma ka kthy rob. E kam pak pak respekt se s'ma ka kthy të shamën Greca, s'ma ka kthy. Edhe E kishin të arret e burgun fier, rob. vetëm se më ka pat fiksu adi se më nguci, se unë asnjërin prej tyre se kam nguc. E as Aleksin se kam nguc, Aleksin i kam thënë Allah fita leko bish, e më ka kthy që ashtu ka bë demek si nish. Edhe e kam respektu prej sabahit kush e jetë vetë në parë, nuk ka më respekt mes nesh bish. Ka kuj respekt e bish. Përfundojmë ku të përfundojmë. E kam kuptu. Ciao, vlla, si ke? Zaroni tash vje këtu, vje këtu, na na trego ja Aleksi, bën jo ky, pse si ka ke bën këti? Unë ta kam bën ty jo vlla, jo Aleksi, të orbës ju. Bë demek si gangster shia motrën. Ku thot Aroni ka me ta skuq bythën, demek ka me të rre Aroni. Kupton? Demek je i vogël ka me të rre me fiske demek shia rob. E kupton? Rob të motra dhe bashkojnë makabro, bashkojnë makabro, kur dojnë e ka takim me murët. Rob të motra që ku jeni qëtu, ku jeni 1200 veta, edhe 3000 të fari, 4000 të fari. Pasha kryet e nënës, vetëm të më shkujnë njëri Aroni, nëse s'takona me të për 24 unë që qafën. Ose veç të erdha. Ose veç erdha. Erdha, o vlla. Ku Rob ti nuk shoh ja fare? koj bandit do çuna me rob shtëpie, nuk e rrut koj për menere. Veç nëse veç dalin dikush, veç dalin dikush ta marrin për si për Aronin, edhe shi vetë çka po bëhet. Dalë mër ta marrin ta provojmë. O, leshë thjedhin me gjetë, me gjetë se ju tani ka në patriot. Ko të të njësë në ai, që ja thëmë shqytu, ta ndaj dhe pak në sedër, shaj si e ka mendin me unis paronin. Ti, qaj person që do më unis paronin, me ma hangër karin mu, të lutem nisu që dash. Nisu një futuni në aksion që dash. Ju shif sharop në tillë nëse s'futuni në aksion. Ja, doni më mbi numën sedër. Ka shino në atë rrebu. Ja u shifsha rob pill, se cili kush do marrë me mzhyt mu për Aronin, ja u shifsha më të bukurat e fisit nëse s'vini, që dashur nëse më shkruani në privat, e t'ja u shoj numrin e hajdeni. Edhe mbani Aro, problemet e Aronin në shtëpi. Po Gucci Victoria. Po ma pije paketën? Shkruani ja shifsha motrën se më ka mërzit jeta, kam shumë ankth rob. Rob të motra, na myti shteti rob, paktën t'ju marr me vete juve. Se na kanë bërë të dyve bosh, apo si na mërzit të dyve, na mërzit jeta. Na mërzit vetë. Ka bë si pjedhane, ka bë si pjedhane. Di me thonë, unë talli karin, ta futi kari elin, e ta futi kari elin goj ty, fa fa fa, meshe si bythshir, thonë ka lavazher, o bythshir, meshe si kurv, animalel, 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 pak të mus ma ka bon kush ashtu kur robish, or barbon kari, or bythshir. Mos bana por si bie një ashtu me ta, mos më po mu shajt keqen por rob. Po vlla tani nuk du, nuk du unë bro mu gatru me njerëz, o fare, se e di se do shkoj dëm, se do t'ish, do të mi ra, Po vlla, do të mi... po ty Aroni, o shoku sa Aroni, kush ojtë tua dikush janë. E i bie me hy thellë muhabetit ajo plak. Dhe jo se e di se pastaj parikoj do hape luftë ja me dy apo me njerëz të tu. Sa muhabet kos me Aronin s'ke punë kjo bish, unë s'di pse bollave kot me ta. Po jo më po po si pjesame do me ta lënë teku në dorë, o kar. O kar, mos e le me thonë kapi. Ko ka kap mër vari kar s'mundi, ko kap ti? Ko kap, qysh më thu mu të kapi? Kush pjell në rovajnë si më kap mua? Ose më vje mua, ja shi rob pjell. Si marrsh ti mua, në gabim tonë dhe ti mua. Po ti gabim dhe me boti si pjell nane mua, e më vje ti mua për pjell nane. Po jo mos se ti shi rob në gojë, o rob shin. Si marrsh ti mua? Rob shtëpie për nënë motër, mos e merrni çështu vari kojnë pati se vdek familja i del kush ku do e kojnë mes Anglisë. Me lokacion hap rob. Mundohet me më prem bes. Sa s'prem bes Luani, or fis shira, mos u mundoni fare. E lash dje, ta ka ba Aleksi, tha mu. Qa është ai muhabet si më thot ai mua? Qa është ai muhabet? Qa është ai muhabet, vëlla? Karin goj ty e çam përmend ti kush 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 jam përmendja se ma hani karin. Po o far, o far, këta, xhamun, xhamun ta them diçka shoku jot. Do ta them që këta edhe më mundu me mbo disha mu, por 24 orë ja ushqi robt. E kupton ti? Për 24 orë më kanë te dera e shtëpisë. S'kan ka pjellë, veç një ishin ka pjellin më nënës vet. Hajde, se që saj nuk i pështojnë. Kupto? Nëna e motrën ju mbledhshin trapajon bashk, pjell nënë mi nalë s'ka robt e motra. I ka dhënë faktet. Pare po ju them, problem është puna këtij të robt, se mblidhen bashkë. Ka, ka, unë ja, ka, vesh vazhdoni, Allah. Thonë motrën çka ka shka, çki çki çki, kur bëhen bashkë atë maj orti. I kam pa robt e motrën mblidhen bashkë, s'ka pjell nënë si nalë. Robët e kallashi mund t'i bëj mrapsht. Kallash s'ka kush bëhet. Am, am ke ngju një herë ka e thënë historinë, çfarë si, si ma përmend, am ke ngju një herë tu, tu e thënë live, për mos me e ul, pra, mos më ndje keq ai, se kom thënë kur historinë. Për mos me ul ai, se s'jam djalë legen unë. A kam kuptu, s'jam djalë si të bëj video si ai buzëshirë, ose si të them, a, a, a kam kuptu, ja mora për respekt, a kam kuptu, thajër. Pa ja buzëshirë. Mos zyshe ku jetë angë Ajde, se gojën. do të më kapni, do më kapni karin, do më marrin gojë, qështu. Njani, si e, do më kapni, si e kap zysha fare, t'ja merr karin gojë, që do më, do më kapni edhe ju mund, më merrni gojë. Ah. Si ka si ka si ka fsha buzët ajo. Respekte. Na sheta. Ja. Na sheta, respekte, respekte fal me dushku. Na sheta, free Fabio. Free Fabio inshallah sa më shpejt. Free se e meriton rob. A është aty ha? Rob të patriot, ju si më shkuni, do ta shikojmë, e s'do ta shikojmë. Më vdek familja e... Nuk du me folë, patriot, veç vli, vli, vazhdoni veprimet dhe të ta shohim. Vazhdoni veprimet dhe të ta shohim. Veç bëni lëvizje të vëlla, unë s'po i them gjë. Vazhdoni vëlla. Pushka top ju bëftë vëlla. Po ndrejt dhe me herë deri në fund i shkoj, ta dini rob të motra. E sa jeni persona të tretë se jeni demek për për shokë që ashtu, do t'ju shi rob juve krejt mrapa, juve juve personave të tretë se s'keni lidhje muhabet fare, juve mrapa me juve marr më personalisht, juve kom qef m'jau shi rob, jo këtyre s'kam probleme, po ju të tretë se jeni për pjella none, juve m'ju shi rob më keq. Hajde lash, hajde këtu, hajde lash. E ka pa persona me individa, më na hakarin, më na bët fol, hajde këtu, hajde, hajde dhe ti, mm, kur një unë, jeta unë, hajde provo. Hajde, ne hajde amaj. Si arab, na keni bën këtë Shqipëri mm, ekstradim. Hajde në lash, hajde në Pukë, hajde në Tropojë, hajde në Kam, hajde Qa ke vlla, se cili janë gangot e hudi vetë, or vari kars. Nuk e kam me krahina kjo ose unë, e kam Se cili, se cili janë gangot e rruga vetë, or bythshirë. Se cili në shtëpi vet shirot. Qa është ky muhabet? Po, po, po kjo ti ka vëllezën ky. O vlla, më vdekshin robt të çuna, që kujnë 1400, vjen natë se mundon me ta lënë tekun e vlla me muhabet. Mu më vjen keq. Për shembull fajit dhe mund jale se faji i drejtë i shkret nuk e kupto. Si ja ka sjellë muhabeti, po jo me mua vlla. Unë kam 15 vjet ditë diftesë në rrugë, midis Londre. Dhe më morë këta me mua. Jo, po unë i kuptoj po se me djallëzinë o bishën, pa ne nuk hyn këto tema. Do me ta lënë tekun. Po bro, do me ta lënë tekun. Do të bësh në dorë o bish, e di unë atë muhabet. Do me ta lënë tekun në dorë. Po se unë po përzi se unë i shaj makisë ti mbrapa, ja fus drejt për drejt ja shi motrën. Po vlla, hi këtu të bësh si pjellë me unë, edhe në 2 minuta tak ta fik live-in. Po njerëz bën meme o vlla, të kanë bën meme o bish. E thonë je tu të shti, je si tu të shati, je tu të shti, je si tu të shati. Do ta kanë punën edhe të meme të bisha, kupton? Ne kena punën tonë që hyjmë me rrisim audiencën, këto kanë punën edhe që bëjnë memet. Po s'më qenë këto s'rritet audienca mbrapa. Rob vetëm në që çfarë po ta them kështu, çfarë po ta them ty trash kështu, po. Rob të motra vetëm si jam burg nuk e shoh, po ta them kështu. Se rob të motra jetë shame, pa e pa e pa ve rob çështë si respektova a, a, a krepin, Arifin, çka ka emrin çaj më bën. Arifi. Arif, a krepi, si e ka Arif? Arif pra. Jo më Arif më bërë, si Fekretin, po, si Fekreti, Fekreti, Fekreti. Fekreti. Fekreti e ka emrin. Po s'është, po na thoni vëlla. E durova bën mora 250 vjeç s'ka turp, thej hun, thej hun. Allah. Sa e muhabet Allah. Durova bën Allah. Ti ti shkon dikush tjetër, ti shkon dikush tjetër e kisha shajt direkt me fis. Thej turit, thej kam. Është dërbu bandita sonde, bandua. Një javë ka që është aktivizu, me edhe javë tjetë i shqyrë plasi lufta. Të u gjithë mes të Anglisë. Bando është bukur, kesh Anglia. Hajde, hajde, jemi, jemi që jemi ata shim zyshën bashkë dyshë tash të na shave. Jo, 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 mos fala shumë, se e shi motrën në rëtë. Mos bashë si varikan, sa A shi jena respekt. vllazën, a jena vllazën. Na ne motrën, mos bashë si varikan, se rëp shtëpi, mos u bë legen. A jena Tash vllazën bashkë. Ja, ja sy me asnjë por hyni prej meti, mos u bë varikan, se rëp. Ja shive Sorry, motrën. zysha, të kërkoj falje zysha. Prej fare, prej fare, të kërkoj, prej fare të kërkoj falje. E flasun bodalliqe me ta, mos ja shirët në gjithë tash me me përfitu të tjerë, Më po me fali, pozitë. po më puthi tani, tha okej, s'ka gjë, a la tani. Tash ajo është hobi se t'ishit ma shi, t'ishit ma shi, jo plak kishit shi me kojë, nuk ishte ardhë unë kjo. Ja u kishte lënë pidhën juve, pas ja u ka lënë. Po më njoh para këtë në bish. E në të modë nuk të lënë pra bish, se ka edhe ma polo shula se ti, e ma gardera se ti në Angli, e s'ka mujt ma shi. A kupton me kanë rritë me ato si A tha, a tha, Me bilet ardhë. a tha, po ti më o zemër të s'ke pse mërzish, se kjo kjo është kadasje nuk tha. Po jo mër burr, jo, po me Sa kon kishe ka po bis, do ishe me mua, jo, kupton tumor me mua, do ishe tumor me ty. Ata kisha shi, sa kisha shi, nuk ta fut o bish. Ajo si masi shqiptar nuk hym live. Vetëm me mua hynë prej te ka hyrë, prej me ka hyrë me ty. U kry, u mbyll, u mbyll. A a më fal, Ja o pas zysh. a, a kupton ajo është mul mur op te motat e para punës. Po pra, thash pra, prej te kërkova falje më vëlla, as më pave. A lidhem ose falje kërkon ose e, është mja kërku se funi funit ofendohet edhe ajo preget, edhe mu mule keq. Se edhe unë kërkoj falje kur e bëj gabimin, po do të ma menu o bi se me e bë e bë kollaj gabimin, po pse ta bësh? Se syn më po nuk kanë, nuk hyn kjo rëp të motat, ma si mashkull nuk hyn shqiptar, vetëm me mu hyn. O zysha na bë Allah do shpirt, se kjo është pak tip karja mërzit me këto tjerë, ju ka hap luftë, do me të hap luftë edhe ty. Po ndërkohë ti je femër, s'ke çka me çka ka me të bë ty. E hap luftën në tjetër lloj me aspekti ky. Ti e fajti se ma qove live-in, s'rri pyetër atë do ti, s'rri që do të vetëm. Fute pra parolin, fute. Jo. Fute pra Ish, parolin. Po si gjë s'ka punë me ty më, le po thjesht ka hap temat vjetra ky. Fute pak aron kurvën. Fute pak aron kurvën. Fute edhe Elin më të thënë, ta pyesim më ka fol për Aronit, o, a i kena më mobil për Aronit. Se Aroni, Aroni e përmendi, jo unë. Që janë të bukur paska. Kjo nuk ka gjë, herë më thjesht me të pyet për një gjë kështu, se s'ka po s'ka fol gjë se. s- Atë të shkruaj ta. A Jo, se po se s'futa. shqyra, pse e di se doni me futën driga, qetëso me keq, qetëso me keq. Ju shifsha motra të bjedh komentusa motër shima. Se do të më shira, do të më të lerën litar, më ju vrau. Do të më ja bo më keq se ja u ka bën verë, më ju vrau, më ju pushkatu dijeni gjysa. Legena muti. Si një një njerëz dhe e një ka për të gojoni njerëz me gojë, vë, si pjedh ropsha muti. Pun kanë to bishë është e varikare, se Na po shini po i shumë them TikTok, atë. hajt, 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 sa o, 70% TikTokut janë varikarë, sa na keni marrë tonë për varikarë, në orë motër shima, orë pjedh ropsha, orë gjak shira muti. Nuk janë ato të varikarë, në orë pjedh ropsha. Po kena familje, nuk bën të të kardhiqe, orë motër shima. E Korneli, ku ta gjej Elin në bishë? Pjedh ropsha muti. Hen TikTok je varikarë. Golive, o golive, kse ta golova motrën Hen ka ta TikTok, hen TikTok, Allah thot tjetri je varikars, Allah. Pse më të shifsha jam varikars? O ta shifsha motrën, për sa jam rrëpshimi varikars? Për sa, se hyn TikTok. Ndjeku njerëz në TikTok, më suportoj njerëz në TikTok, për sa jena legena na? Për sa mër më shima se na keni shakar, na ju shifsha rrot. E në rrugë vinin na me vinin na merrni karin gojë boni foto me ne. A? Pjedh ropsha? Këtu na shani me komente. Më ka lënë mendja fare o patriot, po na konon, na konon më të hunë so patriot edhe nuk durojmë më ro. Se s'na konon mendja fare. Qëta shumë të deshme plas më duket, nuk as i gjë të keqe. E, edhe Oli, që ka bo Oli Mili, dy ka bo në gjë bisha, e i zi me ta Rob bisha. ka ngër karën, rob të motra, e më ka tru me ta për, për shot klajt fishirin. Varikaj, po që thuni e ka, e ke në Angli e ke, po që i ka bo këty, edhe kjo edhe e ka A këtë edhe në më ka mu në Angli, mër blak, edhe Ah. më ka mu në Angli, qysh e ka mu në Angli, po që janë ropshimat këta? Kështu janë këta ropshima, e ke në Angli, se unë jam në ishull, jam planetin Mars une, ku jam une? O bro, je në Angli o fire këtu, shatë të ndollë në fire, je hakarin me të zonë në zonë tjetërit. A kupto? Djegësh o bro, thotë pse pjesë hakarin të këty këtë në qëtë zonë tënë. Di si funksionon në Europë. S'e kam kërku Eli, s'ma ka çu ftesën. Am live. Ah. Qa nga Ha? Ja. Ja, ja. 5 minutes. Tell him to call me. Yeah, I will, I will, I will. 100%. What's that? Huh? No, yeah, don't worry. Tomorrow I come to your shop. I promise you. Ciao. Kush është ai që e mbështeta? Ah, jo, mër, janë këta, i kanë kërky landlordi se ka keq në shtëpia. Sa është Mareli më çuna, s'ma ka çu ku Neli live-in, më të kërkon Eli, të kërkon Eli. Sa shoh ku unë. S'ma sa u karni pjellë. Ajo.